Është diçka që e bëjmë shumë shpesh të gjithë tani për kujdesin, duke dashur që të kemi thënë edhe dorë të bukur të pashme, duam që të kemi edhe dizajne të thënëve të ndryshëm. Andaj ju na keni thënë që llampa të cilën ne përdorim për të tha gjelin e thënëve mund të jetë rrezikshme deri kancerogjene për lëkurën. Po, është e vërtetë, ka dalë një studim shkencor që e ka pasur një kur duart kanë qëndru, e kanë bo jashtë realitetit, do të thotë 20 minuta, ato nuk qëndrojnë 20 minuta, po ato kur nëse duart qëndrojnë 20 minuta në një lëmpë UV e cila e than gjelin, ka pas raste kur është shëndëru në kancer të lëkurës. Edhe për këtë arsye, unë nuk jam kundër do më thonë, stilimit të thënjëve me gjel, unë vetëm i këshilloj që kushdo që i bën thojt me gjell, të aplikon krem me faktor mbrojtës SPF 50, 15 minuta para se t'i fuz duart në lëmp. Sepse ajo krem në mbron nga rezet UV. Okay. Ka e thjesht, është do të thotë. Vazhdo të shkosh, po thjesht të paktën kur e din që mund të mbrosh vetën, pse të mos i ulësh gjasat për kancer të lëkurës.